Të rinjtë që kanë pasion sportin dhe mësimdhënien e lëndës edukimit fizik do të kenë mundësi të ndjekin studimet e larta në qytetin e Korçës. Universiteti Fanoli vitin e ardhshëm do të çelë për herë të parë programin e edukimit fizik dhe sporteve. Për zbatimin e këtij programi nevojiten terrenet e përshtatshme sportive sipas standardeve, ndaj sot është nënshkruar marrëveshja e bashkëpunimit mes Bashkisë së Korçës dhe rektorit të universitetit për të shfrytzuar terrenet sportive që kanë në administrim bashkia. Kjo marrëveshje sigurisht është e një rëndësie të veçantë, sepse për herë të parë në Universitetin e Korçës do të hapet programi studimit edukim fizik dhe sporte. Në këtë mënyrë universiteti përgjigjet një kërkese të kaershme të komunitetit të Bashkisë së Korçës, madje edhe më gjerë, që të rinjtë dhe të rejat korçarë, të cilët dëshirojnë të merren me sporte, të bëhen mësues edukimit fizik nga një ran, por dhe të rinjtë dhe të rejat që duan të merren me sporte dhe të kualifikohen, qoftë në programin bachelor, që ne shpresojmë të hapim vitin tjetër akademik, qoftë edhe në programin master, për të vazhduar kualifikimin e mëtejshëm, të gjenë tek universiteti ynë. Ndaj dhe marrëveshja që do nënshkruajmë tani, lidhet me një mbështetje shumë të rëndësishme për këtë program studimi, sepse pamjedise sportive, që është një infrastrukturë, që nuk ekziston në asnjë universitet tjetër, që ne do ta kemi me dashamirësinë e kryetarit të bashkisë, do ta kemi, si thua, në gjitha aspektet një strehë ku të rinjtë do të zhvillojnë stërvitje, do zhvillojnë praktikat e tyre. Zona sportive dhe qyteti i fëmijëve janë padyshim dy prej projekteve tona më të rëndësishme, e kemi thënë vazhdimisht këtë, të cilat janë në përfundim të tyre. Dhe unë jam shumë i kënaqur të shoh që ende pa përfunduar totalisht këto projekte, kemi një nxitje të përdorimit këtyre tereneve. Kemi filluar me Akademinë Sportive Skënderbeu, një nismë e rëndësishme ndërmjet bashkisë dhe edhe klubit futbolli Skënderbeu, dhe tani po vim edhe me këtë ide apo me këtë projekt të vënies në dispozicion të këtyre ambienteve në funksion të çeljes të një dege të re pranë Universitetit Fanoli. Unë e përshëndes këtë nismë. Aplikimin për këtë program studimi, Universiteti Korçës do ta kryejë deri në fund të nëntorit dhe pritet të çelet vitin e ardhshëm akademik.